Unë i mbaj premtimet. Edhe unë, në qoftë se jeni të papunë, atëherë ju garantoj, do të vazhdoni të jeni sërish të tillë. Ashtu? E po mirë, përveç papunësisë, unë po ju shtoj dhe ujin e pijshëm. Nuk do keni më. Nuk keni ujë, as drita nuk do të keni, asnjë investim i ri nuk do të bëhet. As investim, a? E po mirë, ne po ju lëmë edhe pa rrugë atëherë. E duke qenë se na i hoqët të gjitha, pse nuk na heq më mirë edhe shoferin e autobusit? Edhe fatorinon, edhe elektricistin, edhe hidraulikun, edhe teknikun e lavatriçeve dhe televizorit. Po? Por, duke qenë se ne i mbajmë premtimet, një gjë jua premtojmë. Mëngjezin do e sjellim ndryshe. Në zjarr televizion, zbardhi. Së shpejti. Na ndiqni. Good morning. Good morning to you. Good morning. Good morning. It's great to stay up late. Good morning. Good morning.